Të dhënat e publikuara nga OBSH-së dhe organizata ndërkombëtare e punës e kanë renditur Shqipërinë si një ndër vendet me vdekshmërinë më të lartë në Europë për shkak të orëve të zgjatura të punës. Në raport thuhet se Shqipëria kishte 6.6 deri në 7.7 vdekje për 100.000 banor, një shifër që në kontekstin studimor paraqitet relativisht e lartë. Por si ndikojnë orët e të zgjatura të punës tek qytetarët shqiptar? Ndikon, jo të mu, po të gjithë, ju e dini shumë mirë. Ne jemi shofera taksi edhe taksistët, jo vetëm unë, por të gjithë kompanitë e taksi në 12 orë punojnë. Më shumë të lodhë stresi se sa puna. Të punosh me orarët të zgjatur është lodhet truri. Abdullah Veliu, konsulent dhe trajnues mbi inteligjencën emocionale, thotë se stresi dhe ngarkesa në punë vjen më shumë si pasojë e presionit dhe mungesës së frymës së bashkëpunimit mes kolegëve dhe jo nga të zgjatja e orarit të punës. Puna dhe jeta nuk duhet ndarë në mënyrë radikale. Jeta, puna është jetë një farë mënyre. Në disa raste kur njerëzit punojnë jashtë orarit, por janë të motivuar, ajo mund edhe të energjizojë edhe të jenë edhe më produktiv. Kurse në rastin kur ti punon edhe brenda orarit, por je i demotivuar, ke menaxher i cili të bën presion për orare, për pikat të paarrira të punës, atëherë kjo shkaktohet edhe brenda orarit të punës, stresi i akumuluar. Një gjë duhet ta theksoj, të mos harrojmë, emocionet janë gjitse. Kështu që ne jemi përgjegjë për atë që transmetojmë. Veliu shprehet se menaxhimi i emocioneve është shumë i rëndësishëm pasi pason një sër sëmundje shëndetësore. Me pasoja fatale ku njerëzit humbin jetën, dim stresi ndikon direkt në sistemin kardiovaskular tonin, ishkemia cerebrale, por mos harrojmë ne emocionet e punës i bartim edhe në shtëpi. Kështu që automatikisht ne ndikojmë edhe në klimën familjare nga një moment. Edhe vendet e tjera të Ballkanit kanë vdekshmëri të lartë për shkak të barrës së sëmundjeve që vijnë nga orët e gjata të punës dhe profesionet.